Më 23 janar të këtij viti, në krizën e madhe të prodhimit të energjisë dhe ngritjes enorme të çmimit të importit, kryeministri i Kosovës Albin Kurti njoftoi përkthimin në punë të bllokut B2 të termocentralit Kosova B. Në fjalinë e fundit të këtij njoftimi, ai përmendi mundësinë që Kosova ka pasur ta rindërtoj termocentralin Kosova A nga kompania gjermane Bilfinger. E, si kur ta kishim tash termocentralin Kosova A të rindërtuar nga Bilfinger Gjerman dhe bloqet B3 dhe B4 me nga 300 MW fuqi se cila. Por, çfarë projekti ka qenë rindërtimi Kosovës A nga Bilfinger Gjerman dhe pse nuk u realizua një projekt i tillë? Hamdi Malusha nga kompania Evroenergi ishte kompani partnere vendore Bilfinger Gjerman nga viti 2011 kur edhe Gjermanët erdhen me propozimin për rindërtimin e Kosovës A. Këtë ide e kom taku në 2011. Edhe me dokumenta mund vërtetohet që kjo ide ekziston në 2011. Kjo adi si ka arë si ide, kompania Bilfinger ka qenë punë krys në termocentralet tonë, Kosova A dhe Kosova B, në donacionet e bankës zhvillimore Gjermanisë, KfW-së. Ka kry punë bëllë maja. Edhe të i pa kapacitetin, të i pa mundësit tona, të i bu analizat sa kanë punu vetë këto, e kanë konceptu idejnë që Kosova ka mundësi me ndërtu, me rindërtu. Sepse rruga ma e shkurt ka qenë. Edhe kanë ardhë me të gëzushëm sa qa mund me bo Kosova për veti. Asë si, asë kanë qenë investitor, asë kanë vendu me ardhë me punu pa pare të na, asë ndihmë humanitarë, kur gjithë s'ka pasat. Ka pas në borë tonin, në kapacitetet tona, e kanë pa të mundshme qa Kosova më i bënë për veti. Mirë, pa ata kanë shpenzue shumë, të i qenë të bindu në dhe dishim se Kosova shansa s'ka me e refuzu këtë loj projekti. Shumë i kjartë ka qenë. Ka qenë një tërmë central falë. Pse falë? Atëre kanë bua ta analizat edhe të munges energetike, që mundët Kosova me përjetu gjatë fazave të ndryshme, edhe kanë nëse sat ullet dikosh, me syza, e këqyrë vija, asë një zero, presit zero, stalion që kanë shkru. E kanë para pa fix, pa këtë pjesën e Gazpromove, krisë energetike të EU-se, globalin, po e kanë para pa si rritje dhe zhvillimi Kosovës si konsumator, si konsumi energjisë, mungesat në tregun e Kosovës, edhe ata nuk e kanë para pa, atar se Kosova ka me ble 500 euro megavatin, po e kanë para pa mungesën treg. Ajo ka arë si në veç spëdia e kemë rrinë këtë vit, një termocentrale e kemi pagu energji të krizës energetike, se 500 euro me 50 euro dallimi është i madhë. Rindërtimi i bloqeve të Kosovës A sipas projektit të Bilfingerit do të kushtonte rreth 1 miliard euro. Do të prodhoheshin 815 MW dhe do të përfundonte për 6 vjet. Malusha i thosë me çmimin për megavat sipas Berzës së Hungarisë në atë kohë, koston financiare do të ambulonte vetë prodhimi i energjisë nga ato bloqe. Për tash kjo është një është edhe në variantin e Gjermanëve, i punum si munges e parashikimit e konsumit energetik Kosovës, mundësit e prodhimit, ka pasjen dhe komisionimi i Kosovës A, keme fitu 60 milion euro për mi shkatru, mi prish, mi dekomisionu, e kemi fitu atë projekt. Që ka qenë, 60 milion euro, mi rënu me bo livan. Edhe Kosova ka pas më ra në bleri edhe me importu energji. Mirë po, na kemë pas thonë bashkë me Gjermanës, po flasën në vetën, na e kemi shfrytëzuar shumë kompetencën e Gjermanëve edhe ata kanë qenë shumë korrekt. Infrastruktura ekzistuese, veç tu ka që ekziston, bashkë me prurin e fëngjilit, me largimin e hirit, rjeti i largë për qusve, hekurudha, uj, gjithçka e ka bo 50% ma të lirë. I dhurën të, gjithçka ka hynë punë, për me u bo një termocentrali i ri pa tymtar.
Mirë po kjo ka pas përparësin shumë të madhe se nuk o dasht mu mbyll gjatë kohës rindërtimit. O dasht blok pas bloki, më shkutuj e ndimun vetë vetën. Gjenerimi energjisë gjatë rindërtimit tina e kam bulu komplet kostën që na kishme të falaj. Gjermanët kishin fitu mirë, se Gjermanët s'kan qenë gjatë tjetër, vese ma të dishim edhe mjeshtër. Mjeshtër. Edhe të kanë thonë, që shëki që qëtot, e marën për 6 vjetë një tërmë centralë 3, s'ki nëvoj me dhënë para, po tjetë i ri për 14 vjetë, 25 vjetë euro, 25 vjetë garancian. Po në fund të 6 viteve, gjatë rindërtimit, me kostën e berzës të atë hershme, po fullit, në Hungari, na e kishim 836 milion euro tyra për energjisë. Kjo bëjke 1 miliard e 60 milion, diku cifra fundit ka qenë. Ti e bëjshë për 6 vjetë termocentralin. Por nëse ti me e krasëshë këto me termocentralin Kosova Re, që i riu në Livadë, që s'ka për fillimit, nërë të djetë së muje marohet në Gjermani, që farë kulturët të ndërtimit, kanë ata. Le mua dhe zvarritit të unë asina këtu muje me bodhën e gabim, mirë po 8 vjetë të konë edhe i zëtumë. Për 8 vjetë të në e fitojshim 1 miliard e 580 milion euro. Tyra, pe 815 megawatt, a i ka qenë 500, këtë 815. Edhe me të marohë Gjermanë, në kushtet sotit, mund shmi që dhe fmin. A e kështë pas që të krizë, s'po në jemi që të ashti, jo, nëse ishë? Jo, se Kosova se kam rrinë, hala, shpenzimi sa kishë dhëmë kë. Që të pari. Të shme, të thashe në diagram, që ku të regon që i kështë pas të prica energetike në këtë kohë, kështë shitë, në 2021 ishe dalë në tregun me shitë në shi. Jo shumë po me shitë. A i thosë për këtë ide kanë qenë të njëftuar të gjithë kërë ministrat që nga viti 2011. Në të redhë faqe që të mori këmë pasë në dorë, edhe sa edhe ja këmë qukë kërë ministra vramë në një mailat vetë. Nështë e kanë halat për hapun, po ja këmë dërgu. Ja këmë dërgu në vetë. Kujdes të arfajtor që verit 2011 dhe sot. Tash mund më ndodhë dhe sot me pas, me marë qasi përgjësi dhe qasi fajë. Po të isat po, sektori energetik. Nuk e mendoj. Piku i tjetër përvese lobistave, traktarëve të energjisë, cilët kanë fol anglisht për mes Bruxellit dhe Washingtonit, edhe një randë sa joni ka pranuat anglishte, edhe sot nuk e prodhojmë, nuk e kemi asë në megawatt gjenërim, 3 për energjisë. Lini që të ofsebija për me ngulfat Kosovën ekonomikisht, ka pas edhe shpenzime, ka kry edhe punë, edhe qëfarë ka mujtë. Kundër sektorit energjisë në Kosovë. E lobistat tonë, qeverit tona, ka rarat kurth, edhe s'na kam dëgju edhe s'din që akonë. Qeverit tona e në mashtru. Jonë manipuluë. Pej qarqeve atëherë ndërkomtarë, pa ato kanë qenë tipike serbe, asë njësë kanë qenë ndërkomtarë. Dejse Angela Merkel me gjeshtë të bane, ti ki pas me një gujë farbishti që ka paguë, Serbia rëshvet në Bruxelles dhe ti tash më ranë dikimin atit Bruxelles dhe nuk e kënë gujë kancelarën. Dijet më njëherë kështë ka bukë të. Presioni i kontrglobal dhe ideve tjera, mirë po krejtë kanë qenë manipulimit që me falimentu nga energetikishtë. Në këtë kohë krize energjetike, kur u rikthye në diskutim me rindërtimi i Kosovës Anga Bilfingeri, reagoi edhe ish-kryeministri i Kosovës Isa Mustafa, të cilit në takim ky projekt ju përmend edhe nga ish-kancelarja gjermane Angela Merkel. Kompania gjermane Bilfinger nuk ka ofruar asgjë më shumë se sa 15 deri 20 faqe PowerPoint. Kjo është krejt e vërteta për këtë firmë dhe zhurmën që po bëhet për investimet e saj në rindërtimin e Kosovës A e që po vazhdojnë edhe sot në kuvend. Është e vërtetë se në takimin tim si kryeministër me kancelaren Merkel më 30 qershor 2015, ndër çështjet e rëndësishme shtroi edhe rindërtimin e Kosovës A përmes firmës Bilfinger.
unë shpreha ga dishmërin e plot a zhvillojmë të projekt. Me angazhimin e kancelarës, të njëjtën ditë, në orët e mbrëmjes, kemi organizuar takime përfaqësuesit e Bilfinger në Berlin. Kemi kërkuar ta konkretizojnë propozimin e tyre, kostën e investimit, kapacitetin dhe burimet e financimit. Përfaqësuesit e Bilfinger u zotuan se do të na informojnë brenda 15 ditëve, por nuk na kanë informuar asnjëherë edhe përkundër insistimit të vazhdueshëm të kabinetit tim. Duke pasur parasysh lidhjet ekonomike me Gjermaninë dhe teknologjinë gjermane në gjenerimin e energjisë elektrike në Kosovë, ne kemi qenë të interesuar që projektin ta realizojmë së bashku me ta. Por kompania Bilfinger është treguar kryesisht e painteresuar. Krahas kësaj, ne kemi vazhduar me Kosovën e Re. Ndaj kësaj deklarate reagoi ish ambasadori holandez në Kosovë, Robert Bosch. Ai tha se fatkeqësisht nuk është e vërtetë. Unë isha i përfshirë personalisht dhe ne, ambasada holandeze dhe gjermane, bëm gjithçka për të bindur qeverinë se përmirësimi 4 nga 5 njësit ishte i realizueshëm dhe relativisht i lirë, por asgjë, bash asgjë nuk ndodhi. Një shans i humbur pasi për shumë pak para, energjia elektrike mund të ishte siguruar nga viti 2017-18, ka shkruar ndër të tjera në Facebook. E Malusha i thos se është e vërtet që prezantimi në PowerPoint ka qenë ashtu si që ka thënë ish kryeministri Mustafa, por kjo ka ndodhur për një arsye. Unë mujme të thonë pak në këtë farë PowerPointin e famshëm, të, që është boj famshëm, i thëshim në atë ko, është një Mickey Mouse prezentacion. Mickey Mouse prezentacion, sepse na patëm konceptu që nuk lexojnë politika dhe nuk thellojnë, nuk analizojnë kur që. Edhe pej 130 faqeve, dokumenta serios, onë zërë 11 faqe prezentacion. Mirë po që i thot ato duke u bazu në koncepti din. Pra ka qenë dhe një projekt tjetër një shkëtarë të një 130 faqe i kemi. Unë i kom këtu satë, më më mja është palu, më mja ka një, edhe i kom krejt. 130, pa pjesën që ata asë njëherë, një folder nuk e kanë dërzu kërku, sepse ka qenë ekzekutivë në është. Pas disa tentimeve për realizimin e këti projekti, si pas Malushajt, zyrat e Bilfingerit janë bëllur zyrtarisht në vendin tonë. Por duke marë për bazë krizën e tashme energetike, nevojnë e madhe për rritit të kapaciteteve prodhuese dhe vënjën e theksit të kryeministrit në mos realizim të këti projekti, a mund të ndodhë që të ketë tentimi për një projekt Bilfinger 2? Po, nësë më manipulu pej lobistave, edhe në Gjermania ne dhëtë me pa siguri nacionale e Kosovës është prodhimi energjisë, pa energjisë ka edhe mbjetjes a shtetit është problem, edhe kështu që na kemi të drejt me pravudej në shpenzimet tona, besaj, që duhet me pa qeveria, mundësit të eksistojnë fiks. Pas një problem. Këtë që e vënu, këtë që e vënu, është qmim. Këtë që e vënu, është qmim. RTK jo zyrtarisht mëson se qeveria ka shprehur interesim për të parë më nga afër mundësit për këtë projekt, derisa është realizuar edhe një takim në qeveri për këtë çështje. Derisa strategjia për energji është duke u hartuar nga qeveria, sigurisht është theksuar edhe nevoja për ndërtim të kapaciteteve të reja gjeneruese të energjisë. Në atë strategji do të kuptohet qartë se si është qeveria zgjidhjen e krizës energjetike. Një gjë është e sigurt, vendimet të mëdha duhet të merren për kapacitetet të reja prodhuese, çfarë do lloj qofshin ato. Pasi nuk mund të varemi nga importi, derisa energjia konsiderohet interes nacional. Thank you.